Lidhja Demokratike e Kosovës nuk do të votojë për mandatarin për kryeministër, Glauk Konjufca. Kjo u bë e ditur nga anëtari i kryesisë së LDK-së, Berat Rukiqi. Ndërkohë, në këtë parti deklarojnë se po presin dështimin e Konjufcës për ta formuar qeverinë e re dhe më pas të shkohet në zgjedhje të parakohshme në fund të muajit dhjetor. Shikoni, afatet zgjedhore në vendin tonë janë afate kushtetuese. Pra ne nuk mund të shkojmë atje me dëshira të datës së zgjedhjeve, sepse ekzistojnë afatet kushtetuese. Afatet kushtetuese kanë me e përcaktu edhe datën e zgjedhjeve. Ulen partitë politike me presidentin e vendit dhe e vendosin datën e zgjedhjeve që me çdo gjasë del të jetë diku fundi i dhjetorit. Data 28 dhjetor nuk është e mirë për zgjedhje, ju lutem. Data 28 dhjetor është ditë e datë kur njerëzit bëhen gati për festat e fundvitit dhe e kanë mendjen tek festat e fundvitit e jo tek zgjedhjet. E kemi problematike edhe me i organizu zgjedhjet në mënyrën më të mirë të mundshme, edhe me e rujt votën pastaj gjatë numërimit, sepse i bjen në kohën e festave të vitit të ri, e aq më tepër që mund të kemi edhe mungesë të vëzhguesve ndërkombëtarë që vijnë edhe i vëzhgojnë zgjedhjet tona. Pra nuk është datë ideale, por nëse afatet kushtetuese e thonë një gjë të tillë, LDK është e gatshme për zgjedhje. Asnjë ftesë e re, në asnjë rrethanë nuk ka votë për asnjë lloj qeverie, e cila tani është vetëm një taktikë e re për me ble kohë, po jo asnjëherë serioze për me kriju shumicë. Pra, siç e kemi thënë nga fillimi, në konstelacionin aktual të Parlamentit të Republikës së Kosovës nuk ka shumicë. Dhe përderisa nuk ka shumicë politike dhe përderisa nuk ka marrëveshje politike, Lidhja Demokratike e Kosovës nuk jep votë. Ne presim sa më shpejt që të konsumohet edhe kjo blerje e kohës nga partia Vetëvendosje dhe ne të kemi datën e zgjedhjeve dhe të shkojmë zgjedhje, pastaj ta masim veten secili. LDK nuk preferon që zgjedhjet të mbahen me 28 dhjetor, pasi sipas LDK-së, kjo datë ndërlidhet me festat e fundvitit dhe mund të mos ketë vëzhgues ndërkombëtar. Megjithatë, Lidhja Demokratike e Kosovës do të jetë e gatshme për zgjedhje kurdo që ato të mbahen.